Petrit Vasili merr timonin e Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe zv.Kryetar vjen Monika Kryemadhi. Doj kryetarin e ri të Lëvizjes Socialiste për Integrim, zoti Petrit Vasili. Të gjithë bashkë do qojmë objektiv para, të gjithë bashkë do dalim forcë parë, se cili është kryetar, edhe këta dhe ata mi që kemi për jashtë, dhe ata që kemi votu si da presin për shpira. Të gjithë ta gëzojmë lësinë e përbashkët. Ndryshimet u zyrtarizua në Konventën Kombëtare të LSI, e cila u përshëndet edhe nga ish kryetari dhe presidenti i ardhshëm Ilir Meta. President për t'i dhënë pushtet dialogut dhe vlera njerëzore pushtetit u shpreh Meta. Si presidenti i ardhshëm do bëj gjithçka që të jap sa më shumë fuqi e sa më shumë pushtet dialogut, stabilitetit dhe demokracisë në interes të gjithë qytetarëve shqiptarë. Duke vlerësuar në nivele maksimale rolin që LSI ka luajtur që nga periudha e krijimit, ai kujton vështirësitë që kjo forcë ka kaluar, si dhe dy koalicionet ku ka bashkëqeverisur. Keni harruar një fakt të rëndësishëm, që i vetmi kusht që Ilir Meta dhe LSI i vendosën leadershipit të Partisë Socialiste për të shkëputur nga Partia Demokratike që ishte në pushtet, ishte votimi i tre ligjeve të cilat kishin të bënin me integrimin europian. Do t'ju lutesha dhe juve që çdo vendimarrje të rëndësishme ta bëni me qetësi, sepse për fat keq deri tani të tjerët japin shembullin se si i bëjnë me gjangëzësi dhe kokforësi, dhe ta bëni me dashuri për vendin. Meta, si një manet të fundit për partinë që krijoi, kërkoi rritjen e saj dhe daljen si forcë e parë, ndërsa u shpreh se LSI-n e ka lënë në duar të sigurta të një njeriu që nuk rend pas pushtetit.